Jemi rikthyer sërish në studio, kanë mbritur dy atletët, Bruxhilda dhe Adriatiku, njëri i Teutës dhe tjetra e Tiranës. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët. Faleminderit. Por sot tu jeni si pjesë e ekipit olimpik shqiptar që do të na përfaqësojë në lojrat e para europiane në Baku të Azerbajxhanit, nga 12 qershor ekskluzivisht në Vizion Plus dhe në Tring. Cilat janë disiplinat? Ti garon në? Garon 400 dhe 200 metra. Dhe ti atletik? Në shtypjen e gjyles. Atletik ti ka qenë edhe në Londër. Po. Cili është synimi pas lojrave në Baku? Është Rio 2016? Shiko, e para një herë për mua është kënaqësi që përfaqësoj Shqipërinë në lojrat e para olimpike europiane në Baku 2015. Edhe e dyta, për sa i përket Rios, besoj se ka kohë, por kryesore është që të dalim mirë në të garë. Është kënaqësi gjithmonë kur janë olimpiada. Si është konkurenca në sportin e gjyles në Europë? Është se kur jemi në olimpiadë zgjerohet shumë, janë dhe amerikanët, janë dhe aziatikët, po vetëm mes europianëve si paraqitet. Tani për fatin tonë, mirë apo të keq, kampioni i botës është gjerman. Nën kampioni është polak, kështu që është shumë e fortë, po. Dhe them që edhe nga Ballkani, flasu për Serbinë dhe Bosnjën, janë në finalet të botërorit të olimpiadës. Po thuaj se çdo finale. Ne si jemi në raport me rekordin botëror? Po, rekordi kombëtar është 19 metra, që mbahet nga unë. Dhe për të marrë medalje, besoj, është 21 metra. Pra jemi të... Por objektivi më kryesor është të kap finalen me 20 metra. Që do të thotë të hysh në sa... Në 12-çe. Në 12-çe, ajo është finalja. Është arritje, të paktën për atletikën. Qartë. Bruxhilda, po ti? Si ndihesh në prag të këtyre lojrave? E pa diskutosh me emociona dhe një përgjegjësi e madhe për të përfaqësuar vendin tënd. Cilat janë synimet që kanë? E pa diskutosh me rezultatet larta, por që emocione dhe me punë mund të ardhin më atje. Si jemi në 200 metra, si është konkurenca e 200-çit? Është më e fortë se ka 200-çi apo? E pa diskutosh. Sprinterët në gradat e shpejtësisë janë gjithmonë të forta me konkurrencë shumë të madhe. Që rezultatet janë shumë të larta. Pa diskutim. Pa diskutim. Franca, Rusia. Ku vendet afër Shqipërisë, vendet e Ballkanit? Si përfaqësohen? Ndenjësisht dhe ato, pa diskutim. Sidomos pjesa e Turqisë janë të fortë, Greqia janë të fortë absolutisht. Kështu që të tjerët pasaj jemi. Ku e ke më ku ndihesh më mirë, në 200 apo 400? Në 200. Në 200 që jemi më mirë. Po, është më mirë. Po, ka një synim, ke synim finalen, gjysmë finale, si... Të përmisosh vetë vetën... Pa diskutim, gjithë sportist këtë pretendon, se me ndohë që ka punuar një vitë të tërë për të arritur në një gartë të tilë. Dhe shpresoj që të arri... Vetëm në atletik mund parashikosh rezultate, sepse në i moment mund të jesh mirë, në i moment mund të jesh keq, ka luhatit të më dha rezultate. Êshtë fatë, për pak e garë. Jo, nuk është edhe fatë, do kesh edhe fatë, por përsa e përket Ballkanit, në përgjithësi garët atletikës janë shumë të forte. Dhe kryesisht tu është një bullgare në sprint që është kampion e Europës. Tani, në raport me, se ne themi Bullgaria, po edhe Ballkani, po naturisht një ligë tjetër janë Europa Perëndimore, Rusia, po ishë vëndet e bashkimit sovjetik. Si janë kushtet e stërvitjes, do më thënë, të paktën... Në Shqipëri. Mund të themi ne se, okej, bëjmë një stërvitje optimale... Jo, në kote thash që Ballkani është shumë fort, duke krahasuar me Ballkanin, jemi pothuajse mbrapa. Nuk po flas për pjesën e Europës Perëndimore që janë akoma më para se sa Ballkani. Unë sot vetëm në Durrës. Në Tiranë. Ti dakord, s'ke nevojë për pistë tartani, po vajza në Qemajstafa është optimale apo mund të bëjmë maksimale natë. Sipas kushteve që kemi. I përshtatemi kjo. Përshtatemi. Se po të shohësh, për shembull, kam ta pamje të një gare apo kampionati, në mes të shiut është për të ardhur keq, domethënë, që s'ka një vend, një palestër indoor apo në bazë të këtyre kushteve. Jo, ja, mi duke parë disa pamje. Fatkesish, kjo është realiteti i sportit. Kjo është gjendja në dimër. Në dimër. Nuk ka në verë janë është pak më ndryshe. Po, nuk ka një mundësi që të për të paktën për periudha garash t'ju çojnë dy javë ose tre javë përpara të stërvitjes diku. Mirë do ishte, por besoj se mundësitë e federatës janë të pakta. Po problemi është këtu që unë kam thënë disa herë të tjera që po nuk u fut ligji sportit në parlament që të miratohet që të vinë sponsorizimet nga biznesi privat, sado që të jetë shteti nuk e marr në sportin. Ju e ndjeni një lloj pushtetje nga ana e shtetit apo ndjeni të braktisur, le të themi? Të themi të vërtetën, vetëm realist, po, ndjemi të braktisur.
Si funksionon sot, domethënë, ti je sportist I utës, po të varesh nga bashkia, nga federata? Nga bashkia, si... nga bashkia. Po. Po janë, shiko, nuk po hyj asaj tani problematikave të të klubit ose të federatave ose të komitetit olimpik, po dihen kushtet. Mos them që janë mizerabile, po them që besoj se dhe shpresoj që do bëhet një më e mirë. Gjithmonë jemi optimistë. Është pasioni që ju mban. Është kjo, është vullneti, është pasioni. Është edhe pak e ambicia personale, sepse vjen një moment që kap në rezultat dhe je diku afër dhe thua që ka mundësi ta kap edhe këtë, pse ta lësh, e kupton? Por problemi është që këtu në Shqipëri nuk vlerësohesh për atë që bën. Po baza materiale për shembull gjylet ti nuk besoj se po, gjylet janë, nuk është nuk është një problem. Jo, jo, nuk është halli ti blesh, po edhe ti cilësore, ti në gjylet se ka dhe ti gjëra. Se jo, edhe kjo zot na çon ti. Për shembull në peshë ngritje nuk ka boshte olimpike. Po as ne, sepse edhe ne fort ja. Bëjmë kryesisht nuk ka boshte olimpike. Unë jam I detyruar që ta bëj shërbimin te Ministria Sportive në Durrës, po hedhjet para dite dhe forcën do ta bëjmë pas dite. Do të them detyruar që na ndërpres programin tim servitor. Nuk e ke ditur. Po kjo është një le të themi allakatje ose më saktë është një prishje e regjimit për servitin dhe kështu sido që dhe puna ndikon rezultatet dhe performancën e sportistit. Sepse ka të bëjë dhana psikologjike, pastaj janë shumë gjëra që do ishe I kënaqur nëse do thyer rekordin shqiptar edhe një herë në Baku. Un jam bindur që shumë shpejt, nuk po them në Baku, sepse duhet të lë garës. Shumë shpejt Adriatik Hoxha të shkojë 20 metra. Dhe me 20 Bra. Metra ke kapur normën për rinë? Kapur normën olimpiadës. Është 20 që është norma e rios. Okej. Bruxhilda, besoj, gjithmonë është presën që me keni... edhe me pak mbështetje, falë, edhe me pak mbështetje nga tu I bëj thirrje federatës, komitetit olimpik, edhe klubit, shumë sportës të uta. Okej. Keni informacion nëse kur të niseni për në Baku, do të ketë një delegacion që do t'ju përcjell se për të pritur pasaj kjo ngjelje gjithmonë relative. Pa diskutim, në datën 12 e nisemi. Normalisht është na presin atje. Që jo nga Shqipëria, do të do të ketë një për nga përfaqësi që do t'ju përcjell në aeroport apo po, nuk ka. Po, besoj se po. Besoj se po. Ne ju falenderojmë dhe ju urojmë suksese, shpresojmë ta ngrihni sa më lart. Faleminderit. Flamurin e Shqipërisë. Do të ndalemi në pak reklam dhe do të kthehemi të flasim me Ledion Lakon për termet romake në Durrës dhe jo vetëm amfiteatri dhe Via Egnatia ka shumë projekte për Durrësin, vetëm pas pak.